9 maj 2015, kjo është data kur qytetarët në Maqedoninë e Veriut u zgjuan me lajmin e frikshëm se kishte nisur një përleshje armatosur në lagjin e Trimave në Kumanov. Ngjarja ndodhi në këtë lagje të banuar kryesisht me shqiptar, por trishtimi dhe frika përfshiu gjithë territorin e shtetit. Në lajmet e para që u dhënë nuk dihet saktë nëse nga luftimet e ashpra mes policisë dhe grupit armatosur kishte mbetur i vrarë edhe ndonjë civil. Gjithçka ishte mjegullt. As policia, as zyrtarët e lartë shtetëror nuk tregonin detaje mbi rastin. Kjo dhe linte hapësirë për lajme të rrënjshme për gjoja civil të vrarë dhe në mesin e tyre edhe fëmijë. Policia ishte aty me artilerinë më të rënjë që kishte, duke luftuar grupin që zyrtarisht thuaj se kishte ardhur nga Kosova dhe synonte që të shkaktonte një konflikt të ri në vend. Nga kjo përleshje me armë humbën jetën 8 pjesëtar të policisë dhe 10 nga grupi armatosur. U plagosën 37 pjesëtar të policisë dhe u shkatëruan mbi 25 shtëpi. Kjo lagje mbeti e bllokuar për 2 ditë, më 9 dhe 10 maj, por shumë çka mbetet e paqartë edhe pas 6 vitesh. Për rastin e Kumanovës u arrestuan dhe gjykuan 37 persona. Procesi gjyqësor zgjati 2 vjet dhe prej 37 të akuzuarve për terrorizëm, vetëm 4 persona u liruan nga akuza.